Ministri i Shtetit për Ndërtimin Arben Ahmetaj ka njoftuar sot firmosin e marrëveshjes me qeverinë italiane për dokumentin e detajimit për fondin 95 milion euro. Për palën italiane ka qenë pranishëm ambasadori italian në vendin tonë, sipas Ahmetajt nga fondi total 5 milion euro janë grant për ndërtimin e objekteve publike që dolën jashtë funksionit nga tërmeti 26 nëntorit. I nderuar ambasador, para së gjithash, dëshiroj të ju shpreh sërish falënderimet e mia të përzemërta drejtuar Republikës Italiane dhe veçanërisht kryeministrit Giuseppe Conte dhe ministrit të punëve të jashtme dhe bashkëpunimit ndërkombëtar Luigi Di Maio për mbështetjen e vazhdueshme dhe kontributin shumë të rëndësishëm në funksion të rindërtimit shprehur në konferencën ndërkombëtare të donatorëve Together for Albania në 17 shkurt të këtij viti në Bruxelles. Do të doja të falenderoja gjithashtu ju personalisht, stafin tuaj dhe Agjencinë Italiane për Bashkëpunim dhe Zhvillim për punën intensive të koordinimit të kryer muajt e fundit me mua dhe stafin tim me qëllim përcaktimin e fushave të ndërhyrjes në të cilat do të përqendrohet angazhimi italian, si dhe agendën paraprake të punës për muajt e ardhshëm. Jam veçanërisht i lumtur të konstatoj se Italia është vendi që ka marrë rolin drejtues në sektorin e mbrojtjes civile dhe të asaj që i referohemi Disaster Risk Reduction apo DRR, sektor që shohin vendet tona të ndajnë të njëjta tipologji të riskeve mjedisore dhe për të cilat asistenca dhe ekspertiza italiane do të afronin një ndim shumë të çmuar. Në pritje të fillimit konkret të grupeve sektoriale të punës, po ju dërgoj një propozim të parë për ndarjen e kontributit italian si një bazë për vazhdimin e aktiviteteve në muajt e ardhshëm. Kontributi në formë granti 5 milion euro, nga të cilat 3 milion euro për sektorin ndërtesa publike të përqendruara në një nga zonat e reja për zhvillim në kryeqytet, projekti të cilit do të zhvillohet në partneritet me Bashkinë e Tiranës. 1 milion euro për një projekt vocational training i përqendruar mbi zanatet e detit në favor të Institutit Profesional Hysen Çela në Durrës, 1 milion euro për mbështetjen e projektit në fushën energjetike dhe ose për mbrojtjen civile e lidhur me pjesën e kredisë që do të afrohet për këtë fushë. Ndërkohë, kontributi në formë kredie, ndime me një interes jashtëzakonisht shumë modest, prej 90 milion eurosh, nga të cilat 35 milion euro për zhvillimin e programeve në sektorin e infrastrukturës të lidhjes energjetike, me vëmendje të veçantë për përmirësimin e linjave të energjisë në vend me malin e zi në funksion të kablit ndërkombëtar në New York me Italinë, 30 milion euro për zhvillimin e programeve në sektorin e mbrojtjes civile, siç u referova dhe më lart, Disaster Risk Reduction, me qëllim krijimin e një flote të re të mjeteve të emergjencës, duke siguruar aktivitete formuese dhe asistencë teknike dhe institucionale.